بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقا في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Ende jemi në vazhdim në shpjegimin e frazës së 12 të Ibn Ataullahut, ku thoshte nuk ka asgjë më të mirë për zemrën e njeriut se vetmia e shoqëruar me meditim. Normal, si që kina përmendur dhe më herët, se Ibn Ataullahu këto fraza i mbështet vazhdimisht në ajete kuranore, në hadith të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe në praktikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë frazë e ka të mbështetur me ajetin kuranor ku e përmendëm, vetëm që të ndërlidhen e në mësimin e kaluar në surën Sebe që ishte ajeti 46, po ashtu në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin po ashtu e përmendëm, ku kur e pyeteni dikush për Amerën sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, na trego si është shpëtimi, si mund shpëtojmë, për Amerën sallallahu alaihi wasallam i tha, mbaj gojën tënde, le të zë shtëpia jote, do më thonë qëndron në shtëpin tënde, edhe qaj për gabimin tëndë, apo për gabimet tua. Tash që mos him, ti përsëritim ato, gjithashtu i bëra ato Allahu këtu e mbështet këtë frazë edhe në praktikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë ne e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se të vëj pejgamberia i është bë e dashur që të vetmohet në shpellën Hira, ashtu. E tash, por dikush mund të thotë se tamam, në rregull kjo është, por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam më pas e ka lënë një gjë të tillë. Përgjigja është se jo. Përsëri e ka vazhdu për Ameri sallallahu alaihi wasallam, por e ka vazhdu në shtëpinë e tij. Do më thonë, nuk ka shku në shpellën Hira, por vetmi e ka vazhdu në shtëpinë e tij. Kur vinte nata, për Ameri sallallahu alaihi wasallam dhe hinte ajo pjesë e dytë dhe e fundit, apo e tretë e natës, për Ameri sallallahu alaihi wasallam zgjohej prej shtratit të ti, edhe merte abdes, ashtu du më thonë, si pas regullave, dal nga dal, pastaj veqohim Allahun fuqiplot, duke bë namaz, duke lezu Kur'an, dhe më thonë, duke adhuru Allahun Zëreshanuhu. Dhe normal, du më thonë, edhe kjo është ajo që ka të bëjmë edhe me vetmin. Edhe për të vërtetu këtë sa më shumë dhe të shohëm në vijim, thot autori këtu, unë po u pyes juve edhe vetën time, pse Allahu Xhaleshanuhu ta urdhëroi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam apo t'ia bëj obligim Muhammedin sallallahu alaihi wasallam vetmin? Me fjalë tjera, pse urdhëroi Allahu Xhaleshanuhu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të bëj vetmin? Thot, normal, ajeti kuranor i cili në tregon se eja ka bo obligim pe Amerit sallallahu alaihi wasallam vetmin, është surë El Muzemmil, ajeti 1-4, ku Allahu Xhaleshanuhu thot, ja e juha El Muzemmil, kumi lejle illa kalila, nisfahu au inqus minhu kalila, au zid alaihi wa rattil il Kur'an e tërtila. Që në përkthim do të thot, o ti i mbështjellur, ngrihu për falje natën. Shifri. Në më thënë, Allahu Xhaleshanuhu e urdhëron Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të ngrihet për falje natën. Natën. Përveç se një pjese, gjysmën e saj, në më thënë të natës, ose diqë më pak se gjysma, ose shto diqë prej asaj më tepër se gjysma. Dhe më thonë, mënyrat e ndryshme, ose gjysmën e natës, ose më pak se gjysma,
ose më shumë se gjysma. Do thonë ta shtoje. Pra, kjo është urdhëri Allahu të rishon në surën El-Muzzemmil, që do shtë edhe kina në dëgjuke, do më thonë, ja, ju El-Muzzemmil, o ti që je imbështjelur. Pra, që? Gritu. Edhe, bën namaz natë. E tash, shtruhet pyetja, thot, ku ishte pengesa, pse Allahu të rishonuhu nuk e bëri që këto reqatët, për Amiri sallallahu alaihi wasallam t'i bëj brenda ditës. Po i thot Allahu Zeshanu, o ti që i mbëshjellur, qohu falu natën. Pra nuk flitet to, për mu falë për 5 kohë namazet. Për na file. Në më thënë, bën vetëmi. Ma e kena parasysh. E, ku është ajo të më thënë enigma se pse Allahu Zeshanu e urdhëroi natën, e jo ditën? Ose pse Allahu Zeshanu hu nuk i tha Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që kur të kesh mundësi o ti që je i mbështjellur për shembull kur të kesh mundësi adhuroje Zotin, ha? Po ja caktoj për në file diçka do të thënë që është edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë ka pas urdhër borë që ka pas deri në fund jetës. Edhe muslimant në fillim e kanë pas, por pastaj për ne ka lëshim. Andërse Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka pas. Pse nuk i tha, bëri ato kur të mundesh, brenda kohës, ha? E thët, ku është e dallimi mes natës edhe ditës? Edhe ditën e adhuron Allahun, edhe natën Allahun, po pse e ka urdhru natën? Një tash, dallimi thot është e si vijon. Ne të gjithë e dim se Muhammed sallallahu alaihi wasallam është shembulltyr për të gjithë ne. Sikur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam këtë detyrë ta kryente ditën, nuk do të realizohej vetmia. A e kena pas? Khalwa do më thonë nuk do të kishte. Pse? Sepse dita, ju e dini, është e mbushur me zhurmë, me telashe të tregtisë, me telashe të familjare, me telashe të ndryshme, me njerëz të cilët ecin bërtasën, do më thonë, problemet ndryshme, mundohen për rrezk, për të fitim, do më thonë, ka zhurmë me fjalë tjera. E tash, të gjitha këto që i përmendëm, bien kundërshtim me çka? Me atë që njeriu të mendoj i qetë. A bien kundërshtim? Ja do të shpjegojmë edhe pak më herë, do më thonë se si bien kundërshtim. Po ashtu, këto bien kundërshtim edhe me atë që njeriu t'i sjellin çiltëri në shpirt. Telashat e dynjas. A kur ka telashe më tepër njeriu? Gjatë ditës, ha? Kur ka zhurmë më tepër? Do të thonë gjatë ditës. Një tash, pra çilit janë ato orë ku është model apo ku mund të thosh ngjësh do të thonë se është shembulltyr që njeriu të fitoj qiltërsi, edhe të fitoj qetësi në të menduarit dhe në meditim, kur është me e përshtashme, zdo menë sa ajo është pjesa e fundit e natës, apo pjesa e dytë e natës, në më thonë natën. E sidomos, koha e sifirit, në atë koha, në më thonë, është me e përshtashme. Ju të gjithë e dini, se edhe vetë natë, si natë, po nuk është e orat e natës krejt njësoj, nuk janë. Sa ma vonë, ashtë ma të përshtashme janë për të cilë qëtësi, ngronësi, gëzim dhe harmoni kur lidhësh me Allahun fuqiplot. Ha? Ja, kjo do të në bëhet pak së më e qartë me disa shembuj që i sjell autori, më poshtë pak. Pre këtu, dietarët edhe e theksojnë atë se njeriu nuk mund të falë namaz të hexhut, për të cilën, në më thënë, ka dhe ajete kuranore, ku Allahu Zeshanuhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet, por edhe besimtarve, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Dhe në një pjesë të natës gjohu me të, me çka? Me Kuranin. Edhe me namazin.
Dhe më thënë urdhër për Allahu Gjeleshanu që me uzgju në një pjesë të natës, që ka me bo? Dhe më thënë me falë dhe me ulut me fjallë tjera me bo vetëmi me Allahun, fuqi plotë. Mu për kësaj, djetarët e nxjerrin se njeriu për me qenë, arabisht i thonë, mu të hexhit, dhe më thënë ai që falë namaz të hexhut, ma me në kuptojme të hexhut, kur konsiderohet se falë të hexhut, kur a e bie fle, edhe pastaj zgjohet, pastaj merr abdes, ha? Edhe qet, si pas sunetit për Amerit sallallahu alaihi sallam, edhe bëndeje me Allahu të lëshanu. I drejtuhet Allahu të lëshanu, i ankohet Allahu të lëshanu për problemet që i ka. E ndjen atë nevojën që duhet të ketë çdo besimtar për Allahu të lëshanu. Edhe dal nga dal, gradualisht pastaj fillon, do të thonë, ta ndjej atë afërsinë me Allahun fuqiplot. Kuptohet afërsi shpirtërore. Do të thonë me Allahun fuqiplot. Pra, vetmia që nga do të thonë edhe e bazuar edhe në ajete kuranore. Për të cilat Allahu xhaleshanuhu na porosit neve, po e ka porosit edhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Tani thot autori, e jeni së bashku dhe të shohëm ndikimin e kësaj vetmije për të cilën Allahu Gjeleshanuhu në thret ne të bëjmë dhe atë të bëjmë natën. Ku qëndron ajo enigma, pse natën e jo ditën? Ja thot do të asjell apo do të ofroj disa shembuj. Supozo thot se je duke ecur me shokët tu në një treg prej tregjeve. Këtu e bje Sukul Hamidije, se është, në më thonë, për Damaskot, pa, Haxhia e di Sukul Hamidije, ota e për kretë, dhe Haxhia e tjetër e din, në më thonë, Sukul Hamidije ka zhurmë madhe atë, trektie madhe, biznisi madhe, boha ta, po, ma me i rrumë, që ja po është, po asjelja dhe një shembol, i një më një trek, unë një më habit, në berzën e Istanbulit. Ku pas rast është bo për rahmet një vlau jonë, a i më që e tha, hecë me mu, u kishë një punë atë, në më thënë, a i, hecë të më bëshkojmë bashkë, unë s'kisha pa ashtë, ashtu zhurme, a di shfa zhurme, më thënë, po të rje mave, e, ki thotë, supozo si kur ti je bashkë me disa shokë, edhe në të tregje, në të rreth atë, a di shfa zhurme, e pa para me dume, e, di minuta se të dhejta atë. A dhe i thash unë, ajmë më shpejt, dalëm se valla, unë se në qëndroj. E, jetët në atë zhurmë, edhe dikush vinë edhe të thotë, të pëshpërit në vesh, apo të thotë. Ta kujtojnë hadithin e për mërë, sallallahu alaihi wasallam, leukane libni Adem e wadin min mal, si kur biri Ademi të ketë një lugin me pasuri, me një transmitim, një lugin me pasurit, do më thonë, arit. Alton. Thot, lebet e ha i lejhi thanian, aj do të dëshiron të të kese edhe një lugin tjetër. Ha? E nëse i ka di lugina, atër aj do të dëshiron të të kese edhe tretën. Pas të e vazhdojnë për Amire sallallahu alaihi wasallam, thot, u lajem le u gjofe, gjofe bni Adema, dhe nuk jam bush barkur, më një transmitim gojen e birit të Ademit, asgjë nuk mund t'jam byll, t'jam bush, përveç se dheu. Prandaj thot, uaja tu bullahu ala men tab, dhe Allahu e pranon të uben ati që kërkon të ube për Allahu. Pra, mos të ergohëna, jenë tregun e Hamidije, që thot autori këto, apo në berzën e Stambolit, themi, atë e në më thonë, zhurme madhe. Apo në një treg tjetër, po dhe në për tregje tona, ditën e njëte, edhe pse tash nuk ka shumë, këta do thonë është dopsu. Na? E, edhe te i shqyqon biznis, shqyqon do më thonë, sa është marka, ajo euroja, dolari, kjo, qajo, dush të fitojsh, në më thonë, nga në basasaj, edhe dikush në të momente, vinë edhe të thotë këtë hadith. E, Pe Ameri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, si kur biri Ademit të kishë një lugin
me ari do të dëshironte ta ketë edhe një tjetër kurs. Nëse i mundsohet ta kesë të dytën, do të dëshironte edhe tjetrën. Ta thot këtë fjalë. Ej, pejgamberi ka thonë kështu. Çka bën ti? Ndalo pak. Çka do të bësh atë? Me siguri se nuk do të qafishe veshin. As pak. Pse? Se je i prokupum në gjurëm, në tolovej, toloveja madhe, a kina parazish. A dhe prandaj, në rastin më të voliqëm, nëse ndodhëm të i prejative të devoqëmive, të thushe, tamam, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, tamam. A dhe, do të respektuishe një disa sekonda, a dhe, për sëri, do të vazhdojshë, a, se u bo berza, si shkon, si, qka u bo, a, a dhe, dhe harojshë. Hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pse? Se jemi brenda asaj zhurmës. Pra, mu për këtë, Allahu Zeleshanu urdhon pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me fjalë tjera dhe neve, që ne të bëjmë vetmin ku nuk ka zhurmë. Kur nuk ka zhurmë? Në orët e vonshme të natës. Kur të tjerët kanë ratë flenjë, kur të tjerët bëjnë agalloket e tyne, ti çka bën? Qohësh. Me dëshirë të flakën, që të ulesh edhe të vetmohesh me Allahun fuqiplot. Ti mendojsh gabimet tua që i bën. Ta mendojsh jetën tënde. Ti mendojsh çka jam të bo une, në çfar drejtimi jam të shku une, çfar gabime komune, ti mendojsh ato të lashet tuat përgjithshme, edhe del nga dal, të vinë ajo qelëtëria e shpirtit. Pastrohet shpirti gradualisht, te i mendo këto gjëra, edhe vinë drejt ajo që të rënqethet trupi, edhe të lotojnë syt, edhe të arrin për kushtimin dhe Allahut fuqiplot. Normal se ndikimi është më i madh. Prandaj, autori pastaj thot, ta supozojmë anën tjetër, si thamë. Do më thonë, ti je prej atyre që këto që i përmendëm, i banë. Do më thonë, qohësh, pasi që ke fletë, e përishën gjumin, edhe ndjenë në shpirtin tonë se ke nevoj të bësh ndeje me Allahun Gjeleshanuhu, edhe zgjohësh. Gradualisht, të i zgjidh ato njët e shejtonit, të bo dhikër, të bo dhikër, të umbush sa ma tepër, të qa për hirtë Allahu Gjeleshanuhu, edhe thot, autori, këto me përmene, thot, si kur në këto momente, të të vit dikush edhe të ta përmene, të njëtin hadith, qëfar ndikimi të të kisha të hadithi, të te, ha? A do të kisha ndikimin si kur në zhurmë, si thoni, jo. Me sigurisë ndikimi të tishte, krecisht ndryshe. Ose, të përment një hadith tjetër, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, në atë qetësitë e kuje, jekulu ibn Adem e mali, mali, biri Ademit thot, pasuria ime, pasuria ime, kaq e kaq kom grumbullu, kaq kom une, për shembull, vlerën e parave në bank, apo në pasurit të patunçme, a? Këtë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, kur e ka thonë, duke lezu el hakumut të kafur. Ju preokupoj juve shtimi, shtimi kujt, i pasuris, i autoritetit, i prestigjit, interesi për një gjatë të tilë. Juve thot, ju largon ajo prej kujt, prej të vërtetës. Pra, nëse për shembull këto gjëra që i përmendëm në këtë qetësi, dikush për shembull këtë hadith të përmendën, te atë çka do të bësh, ndikimi do të ishte shumë i madh në përmirësimin e gjendjes tënde. Do të ndjeje në veten tënde se çdo gjë që është e tepërt, ha? E tepërt e ndjen domethënë si barr. E, unë për shembull kam kaç miliona, shembull. Kjo barë për mu. Më kur e ndjenë si barë? Kur je në këtë vetëmi, se nëse jenë në berzën e Stambolit e tje,
duhet të ashtojsh sa më tepër atë. A e kena parasysh? Ne nuk kena kundër shtimit ne, por ta tregojmë pse Allahu Xhaleshanuhu kërkoi prej neve që vetmin ta bëjmë natën, se ndikimi është e më i madh. Edhe vend deri te vetdisimi sa më shpejt, ndërsa në zhurmë është problem. Prandaj, çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ta vazhdojmë hadithin, Jakulu ibn Adam thot biri Ademit, pasuria ime, pasuria ime. Këtë vit ka që këm fitu, bilansën ka që këm, ha? E thot, qka ka biri Ademit për pasuris? Për amere së rrësë, më thot, u helle kemi malike illa ma e kelte, nga pasuria, thot, nuk e jeshtë se atë që e ke ngron. Fe e fënejte dhe ke hargju, au lebiste fe e blejte, ose nga jo që e ke vesh, edhe e ke vjetru. Ose të sadakte fe emdajte, ose ke pasurije, jo që kush është, atë që e ke dhonë, së dhe ka, dhe të kangelur. Se atë që e ke dhonë, për hirtë Allah, së dhe ka, ajo të kangel. Pra, që kjo është të pasuri? Pra, mos të të prokupoje shtimi i saj, deri në atë shkallë që të hrësh Allahu fëgjiplot. Se fundit, pasuri që kjo është, atë që e ke ngronë, edhe ke hargju. Ha? Atë që e ke vesh, edhe e ke vjetru, e mëllë të është në veshish. Ha? O grisë ma. Ose atë që e ke dhonë për hirtë Allahu dhe të ka ngelush. Pra, zdo mend, se kur për shemëll dikush ta kujton një gjë të tillë, në këto momente, ti atëherë do të ndjesh vetën se valla atë pasuri që e kom të tepruar, ajo vetëm ngarkesë për mua. Vetëm varrë për mua. Ama me ta përmend atë që ajo berza në ato poterën e madhe që në xhurmën e madhe, çka? Ej, fitosh punën me, edhe presë edhe pak tipje, unë fitoj me miliona për shemëll, fitoj me mija, pra vetëm i mendojsh ato, ha? Ama as pak se mendojsh Allah, unë fëgjë plotë atë. As pak nuk mendojsh hakun e fukaras atë. Por, me gjitha të thotë, ti përsëri mund të thuash, pasi që qenka e pa që të rësushme që unë t'i kthehem dhe tregu, ta, se islami nuk thotë, largohu edhe heq dorë nga tregu, nga biznisi, jo. Atër, që është dobija që une ta vetmoj vetën time, natën, të mendoj, të përjetoj, dhe më thënë, knatësi vetëmi me Allahu Xhaleshanuhu, edhe pastaj përsëri të nesër më t'i kthehem asaj. Ha? Ku është dobija e kësaj? Thotë, përgjigja është e se, dobija e kësaj nuk shfaqet në atë që vetëm me një herë të bëjsh të një vetëmi, po shfaqet kur ka vazhdimësi në vetëmi, vazhdimësi në vetëmi kur ka, dhe kur ti më atë vetëmi e bën virt. Ku i thonë virt? Virt i thonë kur e përsëriten vazhdimisht. Për shembull e kom caktuar që në pjesën e tretë të natës zgjohë. Edhe, e kur disim si tjera e që theshë së hatin, edhe të zgjohë. Edhe ketë nuk e lëshon. Vazhdimisht. Atëherë më thonë të vjen ajo dobije e vetëmis. A kina parasysh? Jo me njerë, po virët kur e banë. Vazhdimësi. E tash, po ashtu thotë, dobija e kësaj qëndron në atë se ti kur të bëjsh si wirt, do të them vazhdimsi vetmin, ajo të forcon ti edhe të bën për atyre që mos i afrohesh haramit asnjëherë. Pa marr parasysh çfarë fitimi të madh të kesh gjatë ditës në xhur, ha? Ke energji edhe besim të fortë që mos zhytesh në haram dhe mos i hish në dërhak diku gjatë ditës në atë biznisin tënd. A kina parasysh,
Të do më thonë që ndronë dobija e kësaj. Pra, vetëmia të bëmë për atyre që ti udheq me pasurin e jo pasuria të udheq me ti. A momentalisht me ne udheq pasuria. A? Ka na qonë pasuria, qonë në shkëm ne. Në haram, në haram. A ka pasuri, a ka fitim, po, usas puna, ha? A kur të bësh uvirt vazhdimësi atë vetëmin, ajo nuk le të bësh një gjatë të tjilë. Hëp, kur vërë, pse je imbushur me iman. Ha? Në më thonë, imanin e kjetë fort, a dhe reflektimi i imanin, në më thonë, nuk le të bësh gjerat të tjilë. Pra thot, vëllau im, pasi që ti e kuptove një gjatë të tjilë, atëherë eja së bashku të pyetemi. Pse ti je njeri që gëzohësh dhe je i lumtur dhe ndjehesh komod të rish deri në kohët e vonshme të natës me gjërat të cilat janë haram. Për shembull, me filmat ndryshme, apo duke vizitu rjetet ndryshme, edhe ndjehesh dhe më thonë, jo i lodhur fort, a? Edhe ndoshta i gzum, i rahatum, komod, kur e shef ke hinë telefon për shembull, o bo ora 12 e natës, a me shumë shpejt dhe pa kalu, pse ndjehesh kështu komod të i? A nuk ndjehesh komod dhe nuk ndjehesh i rahatshëm që kur dhije pjesë e fundit të natës të zgjohesh, të marrësh abdes. Kjo tjetra të vinë shumë e rëndë, pra do të pyesësh vetën tënde. Pse? Pse? Pse unë kështu të jem? A nuk është turbë? Une kritë dhëndit e Allahu Xhaleshanu gjatë ditës dhe gjatë natës i shfrytëzoj nimetet Allahut. A, si bini shemëll një dietar, thot 24 lira të arit Allahut ka dhanë, edhe ti një se një apësh për Allahut, një nëndhimet, a 24, si e në gjendje të më thonë ti shkjelish ato, edhe pyetet vetën, pse t'jesh kështu, pra kjo gjë duhet në hajën edhe, në breje, nga brenda, dhe pse une i bona 63 vjet për shembull, edhe mos e bëj virt une të zgjohem natën. Pse? Ç'është me mua? Do të thonë ka një problem me mua. Ka një problem. Allahu xhaleshanu ja ajetet kuranore i përmendon të cilat na thret për një gjë të tillë. A? Për çfarë na thret? Që ne të furnizohemi dhe mos i shkelim urdhat e Allahu xhaleshanu gjatë ditës. A? Të forcohemi. E tash, thot, por ke kujdes. Mos mendoj se unë këto fjalë ti them që të bëj ti një sufist, sufist i cili largohet për shembull nga gjërat, nga nimetet e Allahut xhaleshanu. Se këto fjalë njeriu do të thonë i kupton vetëm, do të thonë se do dëshirosh ta bësh do të thonë sufist. Jo. Mos mendoj ashtu. Thët unë të thiri dhe veprësh kështu që ti të zbukurohesh me gjërat të cilat islami të thret. Unë e thët të stimuloj në atë që me këto gjëra të praktikosh atë që ka praktiku Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem. Por thët dikush përsëri mund thote se që unë të bëhem për atyre që ti përmbahem kësaj vetëmije, kësaj discipline, pa tjetër duhet të kjem mushit, në më thënë një udhëzuhues. Mund të thote dikush. Se kjo gjë, në më thënë, nuk bëhet pa mushit. A e kina parasysh. Thot, mund të thote dikush. Pra, përgjigja është kështu thot. Prej kur këna bë që
përqafimi i sunetit të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam qenë ka i varur për murshidin. Do më thonë, pa tjetër për me qenë une ashtu si ka qenë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ha? Apo ashtu si më thrat islamit të jem, une duhet murshid kem, po atëherë do më thonë, të mund të bëhëm ashtu. Pre kur, këna bëhëm e varur që pa tjetër duhet kjesht murshid, po atëherë sunetin të mund të praktikosh sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Kjo thot nuk është në rregull. Ska dyshim se ekzistimi i murshidit, i udhëzuesit, është një nimet, ha? Është, në më thonë, një faktor, por ekzistimi i ti nuk është e kusht për ngjalljen e sunetit të pejgamberit dhe për ngjalljen e përqafimit të sunetit të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Nuk është kusht, por është një faktor shtesë që ai murshidi për shembull tua përkujtoj njerëzive rrugën e Allahut xhaleshanu. E jo tua akuzoj. Patjetër, domethënë me mund lidheni, po atëherë mundeni që sunetin e pejgamberit ta praktikoni apo rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, rrugën e Allahut xhaleshanu. Por këtu thot po apërmendi dhe diçka. Po apërmendi atë se shumë ka për atyre që thira në atë se janë murshid, por murshid lëkun e tyre e kanë bënë zanat për përfitime të tyre, për autoritet, për famë, pra me fjalë tjera për të ashtu pasurinë e ti, në më thënë personale. Pra me fjalë tjera, ata që ka bëjnë, trokasën derën e fesë, që ta arrin dënjan. E tash, kush është murshidi i vërtet? Çfarë cilësi e ka murshidi i vërtet? Murshidi i vërtet thot është ai i cili është i pajisur me diturinë e shariatit islam. Pastaj ai i cili të cilit i është mundësuar që veten e vet ta disiplinojë edhe ta rregulloj sipas veprave të Allahut xhaleshanuhu dhe sjelljen sipas rrugës së Allahut xhaleshanuhu. Me fjalë tjera, murshidi i vërtet është ai i cili e ka zbrazur zemrën e tij prej dashurisë së kësaj bote dhe prej lidhjes me këtë botë. Domethënë e ka zbraz zemrën vet prej lidhjes me këtë botë dhe prandaj ai është bo zahit i përvuajtshëm në këtë botë e jo për fitu këtë botë, për të fitu dhe më thonë interesat e kësaj bote. Thot murshid i vërtet është ai personi cili për atë është bo njësoj, ka arrit deri në atë shkollë që është bo njësoj, a e lavdroj njërzit apo e shajnë, për atë njësoj nuk i intereson ati. Barabar është. A e thot, pse është kështu? Sepse ajo është në lidhje me Allahun fuqiplot dhe nuk është në lidhje me njerëzit, po me Allahun është. Pra, drita e sivit të ti, që ndron në knaqësinë e Allahut, në rizanë e Allahut, e jo në lavdatat e njerëzve. Thot, pra, nëse ti mund të hasish në mëshit të tilë, që i përmendëm, atëherë mund të kapësh për ta, ha? Për këtë që i përmendëm të cilësi, murshidi vërtet. Aja atëherë thot, mund të ndihmoj që të afrohësh afër Allahu Xhaleshanuhu dhe të largohësh prej intrigave të shejtanit. Por, ki kujdes, thot, përsëri, rrugëtimin tëndë drejt Allahu të fuqiplot, mos e lidhish me murshidin, a dhe thush, vëlla, s'pas ka të hermushit të vërtet, pra une talon këtë rrug, të Allahu Xhaleshanu, këtë vetëmi, apo atë pasi qëri, jo. Thot, mosu brengos, du të kesh parasysh se murshidi më i madh i joti është Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem.
suneti pe Ameri sallallahu alaihi wasallam. Merë lezo sirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lezoa me vëmendje, me analizë. Vazhdimisht përmende Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, çoj salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu në këtë mënyrë Allahu xhaleshanuhu do ta mundësoj ti që të jetosh sipas Islamit dhe sipas parimeve dhe suneteve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo ishte shkurtimisht, do më thanë, se i përket frazës së 11, ku thot, nuk ka asgjë më të mirë për zemrën e njeriut, se sa vetmia e shoqëruar me meditim, si pas asa që e speguam dhe ritani. Elhamdullahi Rabbil Alamin.